Qysh me njeru njerës negativa e mu ka një lumë tër vetë. Sot kam e fol për një temë edhe kam u lyt njerët në kohë. Shola më rëtë që i kam mas pare. Edhe, ja, pas qyre e thyme, kështu që 7 vjetë, thujnë, nuk ki me pos fatë. Po në që sa pas qyre jam të thy, kur s'pas ta pos, kur s'pas ta me pos fatë. Wow, light. Light switch. Është pe Kylie Jenner, është për qik. Po, s'po du me qitë qikës, se shumë e vogër, kështu që e qesëm fëtyrë. Shpesh shumë vesin njerës në TikTok, qysh i ignoroj komentet negativa, ose qysh jam qaq që kam qaq shumë vetëbesim. Edhe pse, wow, shumë e mirë kom. Edhe pse bol kam probleme me angë të sene, a pet, kështu jam shumë e sigurt me vetën tem. Nuk dikona pe komenteve. Edhe pse në fillim TikTok më shumë këm po fam, më shumë ka njëft njerës t'i palu, pësit. Njerës dhe apetin t'u këthy përgjigja, o më nuk u konë, veç pse këm do është me adishmu dikujna që hej, o në nuk janë që ashtu. Ti është e disha që shka tham është realiteti, edhe muj me thonë t'i shka, edhe njerës dhe i pëlqej, ke shka tham, apo elektrona? Ma që ti që s'kam baterie, edhe elektrona në këm ullë që atje. So, yes. Se një parë që dojsh me dit që mos më ndiku për komentëve njerëzve ose që ka menon ndikush për ty është që gjithë kosh u rritë ndryshe. Që apë do më thome që të sanën është që për shambull, une jam rritë në Gjermania, të është kultura këtë ndryshe edhe tana kom shku në Norvegji, është apet një kulturë këtë ndryshe, tana e kam edhe kulturën e familjes teme edhe më thonë, unë për veti kom po shumë kultura. Da për që ta, edhe jam pak ma njëri që mëjë më ambientuar me kejt, edhe ma kom hecë për para, s'kom nejtë me një ven, nuk menoja për dënë veç. Për shumë, veç që kjo sen është mirë, ose veç që kjo njëri është i mirë. Hejni njëri mund me studiu, mund me shku në shkollë, mund me arrok fartë, edhe mund mu bojë në e mjetë, ajo është njëri mirë për mu. Për edhe një njëri që nuk ka pos asë një cent edhe bon një biznes vetë, heq pa shku në shkollë, edhe ajo është njëri mirë. Po tash janë ata njerës që janë shumë, që gjikojnë kësha, jo, do është pa tjetër me shku në shkollë, që është nuk do me shku në shkollë. Sa ta nuk di ndryshë, se prind veqa ka mush trunin, do është me shku në shkollë, do është me shku në shkollë, do është me shku në shkollë, kur nuk e kanë lotë trunin vetë me menu pak. Tash për shumë dikush që unë rritë me prind që janë konë shumë asë, se kanë lotë me dollë, se kalon me bo kur gjo, se kalon me vendos kur gjo, se kalon as me mu martu me kanë donë, apë dhe qysh. E tash, unë janë njëri që nuk i kum pas këtu sene, pri që i kam 18 vjetë vendosi vetë për vitën tem, edhe i kum pas edhe kur jam koma e vogël, kum pas regla, në sora mu kanë të shpia, ketë sanët ketë në regull, e nuk mujtë me bo qka bashka du, ama ku e kum pas hapsiren me jetu jetën, ketë njerës, ketë fmitë, të tjerë, përshamu këtu Norvegji ose në Gjermani. Abde nuk kom baba jam kora shto me thonë, jo, që ka jam e zba me shku kështo, ju zgudzo me flejti, që gja jo, të abde. Kom pas pak hapsir me bo sanët normali që i bon shdo fmi, ose që ko qef me bo shdo fmi. E dikush që nuk u rrit ashto, nuk u rrit me dashnin e prindve, toni, po përdu me thonë dikush që u rrit me shumë regla, menon që ketë janë rritë që ashtu edhe ketë edhe vishë që kjo është rruga e vetëmja që mund shme bote e nuk është që ashtu. Norvegjia është shumë kontrast me Kosovën. Gjermania është dikon në mes, apëtë. Amo, për shambull, këto është shumë normal një femë me dollë me plëtë djem. Apëtë në është tipër normal. Ketë një ardhë që kom nejtë me ta, zhdo vike... Oh my god. Spota vateri. Çdo vikend nështë ta ka ndolë me dikant tjetër. Edhe ju që janë kurva, ose ju që janë, po thjesht ka që normalë është këto me dolë me plot njerë që janë dolë. E në përshamën në Kosovë, nuk ti me dolë me një djallë me pi kafe, thujnë ti e kurvë, a bëdë. E ta është, do me thonë, une nuk jetoj me atë mentalitetin e Kosovës, edhe pse në Kosovë ka njerës që janë kanë hisë për para, edhe i shola, këta me mërit dikun, e nuk ka puna veç për djemë ose apëdin, po është puna në përgjësi
që njerëz veç mujnë me gjiku ose veç mujnë me menu në bazë aty në senve që i din. E dikush që nuk ka shku ma larg, e nuk ka pas tira sene, e menon që veç aja, betim veç shet që shtu. Veç ishe menime që ashtu që ishe a i don vet. Ko po du me dalë është dikush me më pa mu me thonë, a, kjo qika ko ka tu, ta tua, a, që shpo veshët, po del dish, kjo garant e shet vetën, a ne kni. Abdin, e, dikush që më shetë Norvegji, thot, wow, sa sik, fartatuat forta, i pas, ka sa mirë koka, sa mirë veshët. Po më thonë, ketë minimet e njerëzve janë veç në bost jetës që ata e kanë jetu, ama unë e jetojnë, shamë, tash jam të full shumë për vetën, ama tash mëni me menu dhe ju për vetën e vetë, për vetën e ju, që ata nuk mujnë me më kuptu mu, se ata nuk kanë jetu si unë, pëtën, tash unë edhe jam rrit panon, unë jam rrit veç me babën, jam rrit ketë ndryshe, pak në Gjermani, pak Norvegji, shumë komplejt Kosovë, din un jam rrit me shumë influenca, a vetëm nuk jam rrit për shkakun veç me babën ona dhe veç me ngu Natasha Kamboni, ai kum ku ket ka pak, edhe ket kum pak ka pak, edhe kum jetu ka pak. Kështu që dikush që nuk e ka jetu jetën njëjtë si unë nuk mund me xhiku, çka boj unë tek boj unë, se ai mund me xhiku, mund me menu çka mës, se nuk din më shumë. E çto e menoj unë më sporë. Tana e dytë është që ti e një vetën tanë mas shumë ti edhe nuk ka lidhe që ka menon dikush për ty, sidomos njerëz që nuk njohin mu, TikTok, TikTok sidomos, ata kur s'm kam po, kur s'kam full me mu, e kush shumë she, kush shumë she, kush shumë një, kush full me njerë me mu, e she që unë jam shumë njëri mirë edhe jam ketë ndryshe fi që shki menon unë ashta. Për diri sa ti e një vetën tanë që shje, mustanin, apo të në që menojnë tjertë, se minimi tjerëve nuk ka të bome me ty, po ka bome me vetën e vetë edhe aj që shëshe botën. E ti nëse shëshe botën ndryshe normal që nuk mëni mu përshtonë. Dytë është që veç ti kime jetu jetën tonë. As nona jote, as boba jote, as vloj jote, njësër ketë ka me dikë, e ti kime konë me qëtë jetë. Do me thonë, është nona jote, thëtë ti do shë mu bo police, ama ti nuk pëlqe mu bo police. Mosu po policëve shpse po të thot nona jote se tek e fundit nona jote ka me dek, ti kemi jetu. Ti kemi jetu jetën tonë, e pse me jetu ti një jetë ku nuk je lumtur, veç për hatër tjerëve, nuk ka kuptim. Tana një sen që a e ku mësu, që onë për shumë i përgjith që a shumë, komentet e tirave, sa ma shumë vishin komentet. Ta është, për januarit, nuk jam kom bo asë një video apëtën të përgjigjë hejtirave. Edhe jam të marrë shumë komente pozitive, se jam të mirë me pozitivitet, edhe veç jam të bloku negativitetin. Ta është njerës, asë nuk kam vullnet ma me komentu keq, se pëshojnë që më nuk jam të mirë ma. Dikujna nështë, dikush nështë halohë të komentu keq, ama shumica jo. Dikush që edhe, thjesht e ka i noti edhe nuk e din as vetë. Ti është që ty, tu pas diçka që ajo nuk mund me bo, ose ajo nuk mund me bo, edhe gjelizon, edhe nuk e pranon realitetin që ajo në fakt takoj noti edhe është të gjelizon. Se është keq me vetën e vetë, edhe mënon që ashtu që shoto një ajo edhe tjerë do të moni. Sidomos, djemët nuk e di pse ka qohë, djemë që më hejtiroti, nështë e vjajnoti që një femën din ma shumë, të sata, që një femën mërin ma shumë, edhe një femën o që s'janin, heq, shka menon aj, ose shka menon kë, a ka më gjithë burë, a ku më gjithë burë, që jara, të më fanë, se zdo shta më shumë, se qomën e kom lonë, e kom lonë, se do sene nërmaj, janë, ka farti e femnës me sho, po ka njëherë nervozumi edhe na, edhe na fja edhe njëve me sho. Yes. Po më përgjësi për mund una me mojt fjallurin sa ma të pachtë, veç me bo me ma ik truni, valla, s'garantoj përsen. Edhe shumica njerëzve që komentojnë, përshama të komentojnë së të fort, pisho përshama do njejt të komentojnë për video, thjesht që munduan përshama ta nuk mujnë me postu dishka me mord lojka, edhe më nuën komente me mërë lojka, të ranë thua, a qërë babo, po e fort jam unë, qërë fardisi, a ku më shkrua së e qikës, qërë, unë jam shumë i fort babo në Microsoft, hejtira qika. A bedini qysh, ata jetoj për me mërë lojka në komente, në vend që ata mu që me bëne e video, vetë mi bo lojkat, vetë mi pëlqy njerëzve që ashtu qysh janë, më nuën me ullë dikam përsh, e me hypë vitën banalt. Një dit e ku më shkru në notes, paka shumë qa vëdu me full për që tim, edhe pas në shkru,
nëse na e lojmë dikon me na prish lumturinë veç me një fjalë, lumturia jonë s'u kon real. E do me thonë, na duhet me ditë vetën tonë, qatë shumë, me posë besim veti, qatë shumë me ditë, hej, unë jam qështu, unë jam njëri mirë, unë e ke qëtu sa në duhesh me ditë. Për shumë tash, kur më thotë mu dikush, Adreti je shumë e mirë, apo dhe ne ke shumë zamrën e mirë, unë e di këtë sen, apo dhe moj me thonë faleminderit, ama unë e di këtë sen. E tash, nëse më vjetë dikush, a, thotë, a, ti e shumë njëri e pa shpirë, nëse unë e lo me ndiku vetën të em, pe që ati komentit, i bje që unë nuk jam e sigurt me vetën, do me thonë, unë e di që jam njëri mirë, ama nuk ja ku më shti vetës në tru u bolë që jam njëri mirë, se më kanë unë e mirë edhe me ditë vetën të em, nuk prikna nëse dikush më thotë ati e pa shpirtë, se nuk është e vërtit. E na do, përshetar na, do të me ditë realitetin tonë, e a me arri... A po e litru, në? Me arri kujtu vetës kushina në. E, do me thonë, une, kur e di vetën të em, edhe dikush më komenton, për shambull, se po t'i shka me thonë, a, jo t'i... A mu më kesh këse me një video më thë ke dikush, o, oh, jesi dras, shumë e hull, shumë e zajf, ta në video në tjetër më komentoj ke dikush, jesi shumë e trash. Ti kur a thash më vaj, jo, s'ko ki prime, s'ko ki mirë. Pse unë e mund diku pi komentet e ju, kur duke di, ju se dini as vet, a jam e hull, a jam e trash. E që shto, për që ta është shumë mirë me ditë vetën ton, e një, komentet e njerëzve shka thot, dikush për ty, nuk është me rëndësi. Shka është me rëndësi, shka menon ti për vetën tënë, shka menon njerës të ofër. Pas njerës ofër tek e fundit nuk është me rëndësi nëse ti e din që nuk jetë të bë kur që gabim, si tu e lëndu kur pen, i t'i këshirë punë të tua, je njëri mirë. Ah, skip se më prik për komendit ose për njerës dhe që për menime të njerës dhe që ka menojnë për ty. E që akum shkru të shto për aletzoj. Nëse dikush të thotë ti e bukur, okej, okay, ti e din që je, as nuk ta ndryshon jetën, as kur gjo, mund me falendëru njerin për komplimentën. Po, kur dikush të thotë që ti e keqe, e ti e din që si e keqe, po apet një shkeq, shko ku komentit, ti e varu nga mendimet e tjerve. Do me thonë, ti nuk ki vetëbesim, nuk je sigurt me vetën tanë, kur i le njerëzve tjerë me të kalëzu kush je, nëse ndikohesh për komentet, për menimet njerëzve. Qëto së që canë edhe pak e shumë e shpiguva. Se masa ne e lexova këto që akum shkru. Edhe ashtu kështu që canë është e përmeni shpesh njërës, po është e vërtit që njërës. Kur s'kanë mu konë të knash të njëri ma perfekt në botë, mu konë me pos hunën e drejtë, mu konë e zajftë edhe me pos trupin e mirë, e kejtë canë mu konë njëri mirë, a pet ta gjojnë i defekt. A pet thujnë, hej, pse se ki palu që qipët qëto për mas të. Njerës kur që janë të knasht, bële ti më no, mu kone knasht me vetën. Se ti sa dush më no për njerës tjerë, po apet në tek ke fundit nuk ka rëndësi, se apet s'ka mu kone të knasht, shtë që jetoja jetën tonë, që ashtu që të bëndë ti. Apo, baba, ku i kja të bëmë? Ku i kja të bëmë? Giga. Vishë përsti telefonin pak me mush edhe vazhdoj e videon, shumë ashtë të kam nëjë. Një vë s'pas rasht i kërë qëtu. Ja këm lija litrunës qëtu smoka me banane dhe me dredhë prej 6 mujve. E se kjo tema edhe pak po lidhet me temën tjetër. Sham të lip një laps qëtu. Unë për veti jam rrit vetë. Edhe boba jam ka pos në e femën ose në e femën. Se ta shumë martu për s'dyti, ama në herët nuk i tajet s'far dashuria. E do me thoni, kom pos, do njërë ka, dhe se jam rrit. E ku morë pak influence për kejtëve, do më kam pëllqy ma shumë, do ma pak, qa me po. Dhe se, po, jam rrit vetë se ti nukur nuk e ki nonën, mas pori nuk e ki kur atë dashnijën që dikush donë një që përqenë, ose që mund, që donë dikush pa mërë parasysh. Shka banë, dikon që mund është më pështetë, përshamë si qikë, nga ka dhu kejtë sanët, shka banë, tek banë, nuk e kumë pasë kora ta. Shto që unë sanët, problemet e mija, gjithë i kumë zgjetë vetë. Boba jam kërë se ka ditë, jo shka kumë bo ama, kërë se ka ditë nëse jam rukë me nëjë shuqë, ose kërë se ka ditë,
a jam kontu kajt, a kur nuk e ka dit, nuk jam konu në qaq që mu qel me ta, se dhe ajo është bur, nuk mund mi kuptu senet e femnave. Edhe psa e bolla petu munu, në ketë aspektit. Po shumicin e senet probleme viku më kalu vet, e qaja mu ka bo shumë matë fort. Edhe ku më pas situatat ndryshme njëtë, ku më ka rohë me nejtë. Shama një kod gjatë vet. A tronë toka? Edhe që ka menoja, besoja, është që Zoti, ose pa mërë parasysh në shka beson, nuk në jep svida që s'muina me i kalu, e nëse Zoti qëtë me një pozit, me një kod jetës tonë, kur je vet, ajo ku mu kom për të mirën tonë, se çdo sen që e kalon vet, ka me të bo ma shumë me besun veti, ka me bo ma të fort, çdo situat që e kalon. Kështu që ka një herë, nështë asë dojna më konë vetë, është po një nësë shumë, ose njëhëm shumë të vetëmume, menojnë e që sotë nga kuptu kërkosh, po te në që ato momente, dosh me kuptu vetën tonë, me bo shka donë ti, edhe me menu mirë, hej, shka do unë për jetës. E qaqë shumë që e kom hup njërë, ka një herë jam konë unë gabim, se unë jam njëri që gabim, ka një herë njërës tjerë janë silë, ka që keqë që unë duft mi largu. Ama unë kur sot në mu largu në e kosh, normal mërzit në vuje ke cenët, ama të ke fundi që kjo është jeta jem, edhe unë jam njëri kryesorës, unë jam the main character, apo dhe unë jam karakteri, nëse jeta jem ishkon të film, unë jam ai karakteri që ketë filmi është për ta. Në nuk ka lidhe kush janë ato rolet tira që janë ka 5 minuta, 10 minuta, do me fond, nështë një njëri është njëtën tonë 5 vjetë, dikush 10 vjet, dikush të njëtën është me ty, ama për mu nuk ka rëtësi kush ka mukon, kush s'ka mukon, se ona e di vetën te, edhe di që ketë senet kam i kalu vet, edhe mu i mi kalu vet. Edhe që kjo është pak edhe që nëse do me arrit diçka, që pas në shkru të shtu, a do me pënu të njëtë market. Nëse qaja të bënë lungë tërë bënë, po nëse do në ese më shumë, më së mirë me njerës në stop, me dollë me shokë shuqë, se të lojmë ropa, e besom që momentin që atyngë, ju vjen një shansë me po dishka ma mirë për vetën, ata së thujnë ju s'me me shku me jetu në Amerikë, se ta nasu në dollë me pikofe me Adriano. Edhe shumë faktë të që kjo, mu se le vetën, mu se le vetën ropa, për njerës tjetë. Buki. Ka një herë na do të mu bo egoista edhe ju narcisista, nuk e di që shisha është ajo fjallën që, po egoista në atë kuptimin që na do të me qitë vetën tonë para kejtë, se asë njarës tjerë nuk menojnë katë shumë për njëve, që shë menojnë a na, hej nuk mujnë me po këtë sen, se kjo është kështu, jo se nona më thëtë kështu, jo nuk mujnë se mi gja jem ka thonë jo, bro, Bën shka donë ti, për diri sa ti e një në vitën rahat tu e bo qatë sen bënë, se as njerës tyje, as migja jote nuk menan, jo valla as mu i me shku në kafe se qika e vlau tem nuk donë. A vë të qysh, njerës do të mu bo ma egoista edhe ju egoista, mi bo kicanët venë, mi dove, dhe më kishë onë, bla bla, po egoist në kuptimin e mirë, mu mirë me vitën e vetë. Të na e pas në shkru shumë mirë qëto, e s'po di asë me fjollët tira mo me shpjegu ma mirë. Korën ma shumë vetë, e s'po thëmë me një mënyrë depresive, mu më shilë ndonë me menet në telefon të nditën, po mi bo senet që të bojnë të lumë të. Ki qef me bën foto, ki qef me zi ose me dalë, me honë. Mësi lut njerës, hajda po vjenë, dile dhe vetë. Shko fitness, ose ushtru në shpi, ka së disa video në YouTube që mund me i bo në shpi, me ushtru, nëse nuk ki vakt, ose nuk do me shku fitness, dhja mora, nekne. Po, mos u bo viktime e vetë vetës, se ti mund me bo qare. Edhe nëse je veç vetë, nuk ishë të qni, nuk ishë ka me bo, ti mund me bo qare, mund me fokusu në vetën tonë, mund me fokusu në tarmën tonë, mund me menu hej shka du në për jetës. Si për shumë, unë, kur kam kohë të lirë, shkruj në i tekst, ose ushtroj, boj në i sen, ledzoj në i sen, nuk ri edhe veç kotë, normal, ka njëheri kam do ditë kur nuk kam vullnet, edhe, ama shumicën e kohës më nuna mus menet
kot tash ashtu kështu kur kam fëmijë, kam non stop me bëu diçka, me fshi tesha, me palu, me bëu këto, me bëu buk, me hunger buk. Mu kujdes për çikën, më shtit çikën gjumë, vetëm kam plot sene. Amë tash edhe di rëndësinë kur jam kon vet, kum pos 100% kohë me fokusu veç në veten tim, edhe veç me punën vetë. Kështu që sa har që na jena vet, ai sen është për të mirën tonë, qërësha ka bua elektrona me smiu, ka oknaq. Se na kena nevoj me evolu, me mu bo se di atë fjallën, në shqip të në shans, të këti farë fjallë jam të lyp, mu bo na verzioni ma i mirë i vetës tonë.